Në ditën e 10 të qëndresës në bulevard protestuesit zgjodhen të ngrenë një dron para dritareve të Kryeministrit Edi Rama. Zgjedhjet e lira pa droge të droguar ishte parulla që kishin zgjedhur demokratët. Më herët, kreu i protestuesit Zimbasha shpalosi vizionin për një prej dimensioneve të asaj që ai e cilëson Republika e Re. Gjatë forumit me ishte përndjekurit politik, Basha premtoi se kur e djathta të vinë në pushtet, do të përfundoi dëmshpërblimin financiar të kësaj shtrese. Dua të zotohem këtu para jush, përfaqësuesve të të përndjekurve politik, dhe gjithë përndjekurve politik, qindra mijëra shqiptarve, nga më të moshuarit, tek të rinj dhe të rehat, bijt dhe bijat, niprit dhe mbesat e përndjekurve politik, se Republika e Re që përndërtojmë së bashku, do tjetë Republika e Liris vetëm kur të ketë shlyer plotësisht bërgjin moral dhe material ndaj përndjekurve politik. Lideri i opozitës Basha ka përsëritur vullnetin për të qëndruar në protest deri në plotësimin e kërkesës për zgjedhje të lira të ndershme. Dy rruga, ose tërheqja e popullit, ose largimi i qeverisë. E para do ta zhvysh Shqipërinë një errësirë të ngjashme me atë që hoqëm për 50 vite. Ndaj e dyta është rruga e vetme, është zgjidhja e vetme, është fitoria e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare. Sipas liderit të opozitës Lulzim Basha, zgjedhjet e lira të ndershme janë themeli i zhvillimit të Shqipërisë.